të gjitha eksportet, statistikat reale tregojnë për një rënje të madhe të eksporteve bujqësore. Ka një rritje si pas po statistikave të qeverisë me 250% të importeve nga Serbia. Ka një përçmim pra në një farë mënyre të pa imagjinueshëm të punës, mundësive, potencialeve tuaja. Po si au bëjnë ju? Si bëhet kjo? Si e bën qeveria këte? Qeveria e bën me një sistem fiskal i cili shkelmon mbi të drejta tuaja ligjore. Zero. Të vëshë në blerje 20% në shitje. Si au bën? Me pothuajse asgjësimin e subvencioneve ose subvencione me pikatore. Si ja u bën? Ja u bën me një qëndrim absolutisht armiqësor pothuaj ndaj eksportuesve. Po eksportuesit janë agentët kryesor të nxitjes prodhimit bujqësor. Si ja u bën? Ku janë interesat tuaja, miqtë e mi? Ju çdo gjë e bleni me TVSH. Gjithçka. Prodhimet tuaja nuk u jepte, nuk u kthehen TVSH-n. Po ka një qëndrim të tillë. Unë tani dëmtuos. Mbi prodhimet tuaja, po si mund të pranoj qeveria që pretendon se ka një kujdes për fermën dhe prodhimin, që dengu i barit të shkoj me atë shmim sa që fermerit nuk i le vërdis, të mbaj lopën, sepse shmimi që umshit është i pa le vërdishëm. Si i bën këto? I bën këto sepse shërbimet ekstensionit, të cilat duhet të jenë të garantuara dhe të mikqyra, ju shkoni i blinin dyqanet e inputeve. Pra, këto nuk vinë nga mosdia, ja u themun ju. Jo. Këto vinë nga mungesa e plotë e përgjegjësisë, por edhe ndjenjave ndaj jush, ç'është e vërteta. Sepse ai që e din çdo sot punosh në ferm, në kulmin e vaps dhe piskun e vaps dhe kulmin e ftohtit, ai në këtë mënyrë nuk sillet. Ai mendon se si. A i mendonë se si të ndihmoj, sepse ndihma juaj kthehet në mirësi, jo vetëm për ju. Jo, kthehet në mirësi për ekonominë e vendit, kthehet në një mirësi për shoqërinë, kthehet në mirësi për ushqimin e shoqërisë, kthehet në mëkëmbje të vendit. Kjo nuk ekziston këtu.